Mirëmbrëma për të gjitha e të gjithë ju që jeni duke ndjekur këtë takim të radhës, megjithse ende virtual nga Shota. Ky diskutim do të jetë në vazhdim e serive të aktiviteteve të organizuara lidhur me tematikën e muajit maj, të cilin nga Shota ja kemi përkushtuar punëtoris në një perspektivë feministe, si në këto aktivitete që na keni parë deri më tash, po ashtu edhe në vëllimin e ardhshëm që do ta shpallim së shpejti. Sonte, për sindikalizmin si e drejtë e panegocueshme dhe e pa kompromist, do të jemi duke diskutuar me Edlira Xhafën. Aktualisht, ajo është angazhuar në Gjermani si drejtore ekzekutive e Akademisë Global Labour University, dhe gjithashtu Edlira ka doktoruar për studimet të punës, si dhe prej shumë vitesh është aktiviste dhe sindikaliste e pa lodhur, duke kontribuar me ekspertizën e saj si për mjedisin shqiptar, ashtu edhe shumë më gjerë. Edlira, mirëmbrëma dhe të falenderoj që pranove ftesën tonë për këtë bisedë nga Shota, ndonse ne jemi dëshmitare të angazhimeve të shumta të tuat në këtë periudhë. Shumë faleminderit për ftesën, mirëmbrëma juve, mirëmbrëma të gjithëve që na ndjekin në Facebook tani. Faleminderit Edlira. Pandemia ka imponuar dhe ka paraqitur rrugës sfida të mëdha krahasimisht me realitetin përpara virusit COVID-19. Diku ka vënë në dukje probleme të reja dhe e ka çuar botën drejt një zhvillimi të pakthyeshëm, siç është në fakt teknologjizimi i përditshmërisë dhe aktiviteteve që më parë ishin të konsideruara normale të kryeshin fizikisht. Ndërsa në anën tjetër, kjo pandemi gjithashtu është bërë shkas në thellimin e problematikave ekzistuese, duke krijuar sa më shumë vend për abuzime, aq edhe ka krijuar mundësi për manovra të nëndeshme. Thënë këto, Edlira, cilat mendon që janë problemet e reja dhe të vjetra që kanë nxjerrë në pah kjo pandemi në botën e punës? Ndoshta për të folur në nivel global është e vështirë për të në një farë mënyrë për të një panoramë të plotë të atyre që janë tërësia e sfidave me cilat janë përballur punëtorët në vendin e punës dhe në shoqëri të ndryshme. Përpara se sa të filloj të flas për këtë, doja vetëm të thoja që përdor termin punëtor duke patur parasysh që përfshin aty gratë dhe burrat punëtorë. Kështu që dua që ta theksoj këtë dhe faleminderit ty Liri që e solle këtë në vëmendje gjatë të punës studimore që bëm së bashku, por për t'ju kthyer pyetjes që bëre, me të vërtetë impakti ka qenë tmerrsisht i thellë. Flitet për impaktin më të madh mbi botën e punës që për depresionin të madh të viteve 30, një shkallë që ja kalon në fakt krizës financiare të vitit 2009. Të dhënat nga organizata botërore e punës, të paktën raporti i fundit i tyre janarit 2021-shit flasin për një humbje 8.8% të orëve të punës në nivel global, e përkthyer kjo në 255 milion vende pune me kohë të plotë. Do të thonë shkalla e krizës është me të vërtetë serioze dhe është 4 herë më shumë se sa kriza e vitit 2008. Ka pasur sigurisht në terma relativ, impakti ka qenë më i madh mbi gratë, pasi humbja e punësimit për ta ka qenë 5% më e madhe, dhe të rinjtë janë prekur akoma më shumë, flasin për një përqindje gati 9% më të madhe të rinjve të prekur krahasuar me punëtorë të tjerë të moshave më të mëdha. Sigurisht ky efekt në punësim ka pasur impakt të drejtë për drejtë në të ardhurat e punëtorëve, çka ka sjellë edhe krizën e madhe globale që shikojmë për sa i përket kërkesës së përgjithshme. Përsëri sipas studimit të ILO-s, pjesa e të ardhurave punëtorë është në fakt zvogëluar me 3.7 trilion dollar, apo 4.4% e prodhimit përgjithshëm bruto në të gjithë ekonominë globale. Kemi pasur një lloj diferencimi, disa sektorë për arsye të kuptueshme, veçanërisht të karantinimit, të mbylljeve të ekonomisë, janë prekur shumë më tepër se sa sektorët e tjerë, kështu shikojmë sektorë si akomodimi, për shembull, tregtia, arti, kultura, ndërtimi,
Si kundër ka pasur edhe një rritje në atë sektor që e përmendet e ti, në fakt, që janë sektorët që të lidhën më shumë me teknologjinë, ka pasur shumë më tepër kërkesa për këto. Kjo është në terma makro për sa i përket çfarë ka ndodhur me punësimin e çfarë ka ndodhur me të ardhurat e punëtorëve. Paralelisht me këtë kemi pasur shkelje masive të drejtave në punë në të gjithë botën. Kjo ka qenë kjo për sa i përket sigurisë në punë, sigurisht pjesa më e madhe për sa i përket sigurisë, duke qenë se vendet e punës u kthyen në fakt në vatra infeksioni në shumë raste, të intensifikim të punës dhe pagat ulta veçanërisht për ato sektor kur ne e dimë që u konsideruan si sektor esencial, sektor jetik për shoqërinë. Po ju marr vetëm shembullin e Amazonit, e cila është kompania e madhe e drejtuar nën pronësinë e njerëzit më të pasur në botë, Jeff Bezos, ku 20.000 punëtor, gati 1.3% e të gjithë forcës punëtore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u prekën nga COVID gjatë periudhës së pandemisë. Gjatë kësaj periudhe ekstreme, ju hosh matje dhe pagesa për punë me rrezikshmëri, një $2 për orë që ata merrnin. Kemi pasur raste ekstreme të intensifikimit të punës, deri në atë pikë sa punëtorët detyroheshin që të urinonin në përshishe sepse nuk arrinin dot që të shkonin në tualet dhe në të njëjtën kohë të kapnin normat e tmerrshme gati 300 pako për të shpërndar për një turn 10 orarësh. Dhe në qëpëse nuk ja dilin, pushoheshin nga puna. Pra jemi duke folur për kompanin e njëriut më të pasur në botë. Si pas logaritjeve të studiusve, përcaktuar që në qëpëse Jeff Bezos do t'i jepte gjithë punëtorit kompanisë ti, $105,000, për sëria i do të ngele po aqe pasur se sa për para pandemis. Dhe të është, rasti Amazon është vetëm për të treguar në një farë mënyrë ndoshta ekstreme se sa brutal ka qenë shfrytëzimi i punëtorve në vendet e punës gjatë kësaj periudhe. Rasti tjetër ekstrem, rasti i punëtorve të vjedhur edhe të pushuar nga puna është rasti i punëtorve të fasonerive. Këtu përsëri kemi pasur një tjetër krizë shumë të madhe, sipas prologaritjeve nga organizata prestigjioze, flitet që punëtorët kanë humbur gati $2 miliardë në paga. Vetëm duke llogaritur anullimin e porosive nga Europa dhe Amerika. Vetëm për këto dy bloqe ka arritur në këto shifra. Dyzina markash të njohura kanë refuzuar që të paguanin fabrikat e ndryshme, e si rrjedhim fabrikat hoqën nga puna punëtorët, pa i paguar as pagën që merë në rastet e heqeve të menjëhershme nga puna, të prishjes kontratës të një anshme e kështu me radhë. Dhe përsëri studiusit kanë llogaritur që markat e njohura, gati një dyzinë markash njohura, i kishin borxh $40 miliardë të gjitha këtyre fabrikave në vendet në zhvillim veçanërisht me porosi të anulluara, edhe pse ato porosi ishin bërë, ishin qepur dhe ishin në porte gati për të nisur. Për shkak të fuqisë shumë të madhe të markave, ato thjesht refuzuan që të bënin çdo lloj pagese. Më tonë situata është shumë komplekse, por nuk duhet ta mbyll këtë vetëm me në një farë mënyrë me këto nota depresive, por të thonë që pavarësisht kësaj, sigurisht që ka pasur rezistencë. Nuk është se punëtorët thjesht janë viktima të kësaj lloj situate. Dhe përsëri vetëm për t'ju dhënë vetëm dy shembuj, në dhjetor të vitit 2020, si pasojë një fushate shumë të fuqishme nga grupe të ndryshme, nga organizata të ndryshme, por edhe nga sindikata, edhe në vendet në të cilat ndodhi kjo vjedhje masive punëtorëve, u arrit që të paktën nga këto $40 miliardë që ju vodhën ekonomisë së vendeve në zhvillim, këto marka të paguanin $50 miliardë. Kjo për të thënë se sa e rëndësishme është rezistenca në fakt, dhe për të mos menduar në asnjë moment që pavarësisht situatës shumë të vështirë, kushteve vërtet sfiduese, është gjithsesi e mundur që në fakt të rezistohet. Dhe shembulli i dytë që të doja të jepte është pikërisht përsëri nga Amazon, sa po shpjegova se sa degraduese është situata e punëtorëve në Amazon, dhe aty kemi pasur për herë të parë, muajin që shkoi, u bën zgjedhjet për të organizuar në sindikat,
pas gati 20 viteve përpjekje për të organizuar, sigurisht edhe këtë herë nuk ja dolën, por kjo të regon nga njëra anë sistemin të mërësisht represiv të marrëdhënieve të punës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që e bën shumë të vështirë procesin e organizimit në sindikata, lëre më kontraktimin kolektiv, që është një tjetër barierë për punëtorët, por që të regon në të njëjtën kohë që pavarësisht kësaj situate, pavarësisht se Amazon arriti që të punësonte veçanërisht gjatë kësaj periudhe në të cilën do bëheshin zgjedhjet për të bashkuar sindikatës, ekspert që merren në fakt me shtypjen e sindikatave që i paguan të $10,000 në ditë, vetëm që në fakt të shkatronte çdo përpjekje të punëtorëve për të organizuar. Kështu që situata është mikse, sigurisht impakti është shumë i fortë. Duhet ta pranojmë që për shumë punëtorë jemi duke folur për një situatë në të cilën ata ndoshta hanë edhe vetëm një herë në ditë, pasi vetëm kaq mund të arrijnë të hanë me pagat që janë ulur me nivelet e larta të papunësisë, por në njëjtën kohë ka edhe rezistencë e cila merr forma të ndryshme, ndoshta mund të diskutojmë edhe pak më vonë për këtë. Faleminderit Edlira për këtë përshkrim mjaft bujar të situatës së përgjithshme dhe tepër kritik çka është e nevojshme mbi të gjitha sot për të qenë të vetëdijshëm për sfidat të cilat ka vënë në pah kjo pandemi, por gjithashtu edhe për notat pozitive që nuk ngurove që ti përcjellësh, pikërisht për shkak të shpresës që organizimi punëtor paraqet në botën e punës kudo. Duke u ndërlidhur këtu, do doja që ta kontekstualizonim pak situatën për të përcjell një panoramë disi më specifike sa i përket kushteve në Shqipëri, duke marrë parasysh mjedisin mjaft të vështirë të organizimit punëtor për shkak edhe të kontekstit historik nga i cili vim, por do doja që këtë pjesë me që je dhe njohësje tashmë e vjetër e kontekstit dhe angazhuar në çështjet e organizimit punëtor që ta paraqisje në mënyrë më të detajuar, si dhe cilat janë sfidat në një kontekst si yni që kjo pandemi vuri në pah dhe vijon të na përball ende sot. Je e lirshme që ashtu sikundër e ke për merak vetë të na sjellësh edhe shembujt pozitiv dhe të rezistencës. Për kontekstin shqiptar, Lirinë e bëm bashk një studim vitin e kaluar, sigurisht nuk ishte një studim me të dhëna parsore, për arsye se ishte pa mundur që të merje të dhëna të drejt për drejta nga punëtorët, dhe ndoshta gjëja e parë që dhe doja të thosha këtu është cilësia e të dhënave që neve kemi përgjithsisht, që ne vështirëson shumë punën. Sigurisht historitë e përditshme, historitë e njerëzve të afërt, familjeve tona, të shoqërisë, ne ndihmojmë ta kuptojmë se sa të komshive që kemi në ndihmojnë që të kuptojmë se sa serioze është situata, pavarësisht shkëlqimit të spektakleve në për televizion dhe të fushatave elektorale. Pra, nga njëra anë kemi një munges të dhënash, Instituti jonë i statistikave prodhon informacionet të cilat lënë shumë për të dëshiruar, një pikë që ne gjithashtu e kemi prekur dhe gjatë studimit tonë, por edhe brënda atyre, sigurisht ishte tërsisht e dukshme se sa kritike, kritika që në impakti i pandemis në bibodhën e punës në Shqipëri. Veçanërisht duke patë për asysh që për para pandemis situata ishte me dëvërtet shumë e rënduar, nivellet nërsisht e lartë të varfëris, të prenuar edhe nga banka botërore, pavarësisht se qeveria shqiptare nuk ka bërë atë censusin që bëhet zakonisht e periodikisht për të matur nivelin e varfëris, pavarësisht termave të matjes e varfëris nga banka botërore që janë vërtet konservativë përsa i përket se qartë cilësohet që është i varfër, edhe me të gjitha këto, pranohet që niveli i varfërisë është shumë i madh në Shqipëri. Është e kuptueshme që me goditjen e pandemisë, shumë më tepër punëtorë janë hedhur në situata akoma edhe më
të rrezikshme e më delikate, veçanërisht sepse jemi në një situatë në cilin Shqipëria vazhdon të ketë një nivel të lartë të informalitetit në marrëdhëniet e punës. Dhe kjo është e rëndësishme pasi edhe kur ka pasur përpjekje nga qeveria shqiptare për të luftuar informalitetin, kjo ka qenë veçanërisht e lidhur me informalitetin për sa i përket pagimit të taksave ose regjistrimit njerëzve me një pagë minimale për të kontribuar ke sistemi, ke sigurimet shoqërore, por nuk ka qenë kur përpjekje për formalizim të marrëdhënieve të punës, si do të thotë kontratë në vendin e punës, zbatim të legjislacionit të punës për mbrojtjen e punëtorëve, gjë që pastaj sigurisht reflektua me çfarë pam në fakt gjatë periudhës së pandemisë. Këtu pam që sigurisht grupet me që kishin nivel shumë të lartë informaliteti, ishin grupet dhe që u prekën më shumë, sa sektorën mbyllën, shumë ngjashëm në fakt me çfarë ndodhi me sektorët në nivel botëror, hoteleri, turizëm, tregti, punonjësit e tregtimeve kështu me radhë, ato sektorë që u prekën më pak nga mbyllja për shkak të pandemisë, u kthyen në vatrat për hapjes infeksionit, kishte rasti sigurisht i fasonerive, i minjerave dhe i call centerave. Kemi pasur gjithashtu rritje të shfrytëzimit të shkeljeve të drejtave në punë, veçanërisht për sa i përket sigurisë në punë. Sigurisht ne nuk kemi statistikat sakta, por besoj të gjithë duke lexuar lajmet të vëmëre që gjatë periudhës së pandemisë, ndërsa të gjithë kyçeshin në përshtëpi, sektori i ndërtimit vazhdoi me të njëjtat ritme dhe pati shumë aksidente në punë gjatë asaj periudhe kohe. Gati sikur madje kishte akoma më pak respekt për rregullat e shëndetit dhe sigurisë në punë gjatë periudhës së pandemisë. Por në të njëjtën kohë mendoj që ka edhe grupe tjera punëtorësh për cilët ne gati nuk flasim fare, pasi nuk në një farë mënyrë ato janë të padukshëm akoma për shoqërinë shqiptare, dhe këtu jemi duke folur veçanërisht për ato që gjatë periudhës së pandemisë punuan intensivisht, ato që sillnin ushqimet në përshtëpi, shpërndanin produkte të ndryshme, të cilët punojnë sigurisht në kushte tmerrsisht të vështira dhe shumë të ekspozuar ndaj aksidenteve në vendin e punës, në mënyrë të ngjashme me punëtorët e Amazon për të dërguar sa më shumë porosi brenda një periudhe të caktuar kohe. Përveç kësaj rritje të shfrytëzimit dhe shkeljeve drejtave bazë në punë, kemi pasur mungesë të zbatimit të protokolleve, veçanërisht të sigurimit të mjeteve si dezinfektant, maska nga punëdhënësi, këto kanë qenë gjithashtu një tjetër lloj problemi. Problem i identifikuar ka qenë dhe mos pagesa për punë me vështirësi, e kemi parë këtë veçanërisht në rastin e minatorëve raportuar nga minatorët. Pra gjitha këto janë raportime të cilat bëheshin mbi raste specifike, por ne nuk kemi në të vërtetë një lloj vëzhgimi apo studimi që të ketë bërë një survejim në masë të çfarë ka ndodhur me drejtat e punëtorëve, edhe pse e kuptoj që ndoshta me sektor si call center kjo është bërë në mënyrë pak më sistematike. Dhe ajo që ngjelet pastaj sigurisht si një ndër shkeljet e cila ka qenë sistematike për gjatë 30 viteve në Shqipëri, të paktën për gjatë 30 viteve në Shqipëri, ka qenë shkelja e drejtave sindikale, ku qeveria ndaloi me ligj të gjitha aktivitetet sindikale kolektive. Dhe për fat keq, ndoshta në një rast unikal në botë, mbështetet nga një prej sindikatave të vjetra, Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë. Rast unik në fakt, ku një sindikat del në mbështetje të masave shtrënguese të qeverisë për të drejtat themelore të sindikatave, si që në ato drejtat e organizimit edhe aksioneve kolektive. Ndoshta për sa i përket sfidave të organizimit sindikalist, nëse do që në një farë mënyrë ta bëjmë teksin aty, sigurisht që Shqipëria është ambient tmerrsisht i vështirë për sindikatat. Kjo për shkak të një periudhe të gjatë të regjimit totalitar në Shqipëri, në cilat në termat e Leninit sindikata u kthye në ritransmisionin të vendimeve të partisë, pra nuk ka pasur kur një traditë me përjashtim të viteve 30 të pak filizave të lëvizjes punëtore që u ndërpren brutalisht me ardhjën e sistemit totalitar të Hoxhës, nuk ka pasur një histori të gjatë të lëvizjes punëtore në Shqipëri, në një farë mënyrë të rikthehesh apo
të kisha të frymëzimin siç kanë vendet e tjera të, të aksioneve sindikale historike. Dhe vitet 90 sigurisht hapën një mundësi për krijimin e këtyre sindikatave, por në Shqipëri, ashtu siç kemi parë edhe në shumë vende të Europës lindore, kjo nuk ka rezultuar tmerrsisht e suksesshme. Sindikatat të cilat u transformuan nga bashkime profesionale në sindikata demokratike, të paktën pretendimi i tyre, por edhe sindikata e cile lindi si një lloj rezistence ndaj sistemit totalitar të Hoxhës, të dyja kanë dështuar që të jenë përfaqësuese të zërit të punëtorëve përgjatë këtyre 3 dekadave. Shumë faktor ka atje, një ndër faktorët kryesor mendoj që në një farë mënyrë e përcaktoi trajektorën historike të këtyre sindikatave, ka qenë padyshim vendimi, nuk e di nëse ka qenë i qëllimshëm, por nëse ka qenë i qëllimshëm, mendoj që është gati një vendim diabolik i qeverisë Berisha për t'ju dhënë sindikatave pronat e punëtorëve në përdorim. Vendim i cili i shkëputi tërsisht këto sindikata nga çdo lloj interesi apo nga çdo lloj shtytjeje për të organizuar punëtorët, pasi nuk kishin nevojë që të mblidhin asnjë lloj kotizacioni apo të siguronin funksionimin e tyre, burimet ekonomike për funksionimin e tyre, së paku për marrjen e rrogave, nuk kishin nevojë ta bënin këtë duke organizuar punëtorët, pasi lehtësisht e bënin përmes marrjes së qerave nga këto prona të ndryshme. Përgjatë këtyre gati 27 viteve, nëse mos gaboj vendimi i qeverisë Berisha ka qenë diku në vitin 93, po përgjatë gjithë kësaj periudhe kohe, këto prona janë tjetërsuar, raportime të ndryshme ka pasur në media të ndryshme për abuzimet e tmerrshme që janë bërë me pronat, që janë në fakt janë djersa dhe mundi i prindërve tanë, por abuzime që janë bërë nga këto struktura të vjetra, mbetje, do t'i qua janë fakt organizimit sindikalist në Shqipëri, ndoshtë që ndoshtë nuk e meritojnë nësa të emër në fakt për përfaqësuar punëtorët. Që që në një farë mënyrë, Shqipërisë ju deshën gati 3 dekada për të prodhuar sindikata të vërteta, sindikata të cilat organizohen drejt për drejt nga punëtorët, sindikata të cilat janë në gjendje të jenë zëri i punëtorëve, pavarësisht se nuk janë shumë të mëdha, pavarësisht gjithë problemeve të mungesës eksperiencës se si organizohet një sindikat demokratike. Dua ta mbyll me një lloj shpresë shumë të madhe që ka ardhur veçanërisht nga organizimi i punëtorëve në Pulqisë, që ka qenë ndoshta momenti historik më i rëndësishëm i lëvizjes punëtore shqiptare, qoftë për nga mënyra se si lindi, çfarë ndodhi gjatë gjithë organizimit sindikalist, se si ne pam fytyrën e vërtet në fakt pronarëve shqiptar gjatë këtij procesi, çfarë ndodhi, pam edhe se si shteti sillet kur ka sindikata të vërteta, se si mbyll syt përpara shkeljeve flagrante të drejtave të punëtorëve. Domethënë aty pam në një farë mënyre mënyrën se si shteti është tërsisht në funksion të biznesit dhe se si në Shqipëri, ashtu si edhe në Amerikë, në fakt, biznesi e ka dorën tërsisht të lirë, të shtyp në mënyrë brutale, çdo përpjekje të sinqert të punëtorve për të organizuar. E po kështu ka qënë organizimin punëtorve në call centra, dëgjoj që ka organizime tani edhe në fasoneri, në universitete, kështu më radhë. Ky është një proces i gjatë, për dyshim. Asnjëri prej nesh nuk është në iluzionin që me njerë do të ndodhin në ndryshime, pasi historia e Shqipërisë, historia mërësisht izoluese e Shqipërisë e ka bërë akoma më të vështirë lindjen e sindikatave të reja, por është një proces i domosdoshëm. Çfarë do lloj emri ti quash organizimet e punëtorëve, ato në fakt janë sindikata. Dhe punëtorët do të organizohen gjithmonë. Për sa kohë që ekziston puna, për sa kohë puna është vendi që i sjell punëtorët së bashku, është vendi ku punëtorët shfrytëzohen, por është edhe vendi ku ka potencialin që ta kuptojnë që kjo marrëdhënie është frytëzimi që kanë përkundrejt pronarëve, është një marrëdhënie e përbashkët. Janë shumë punëtorë që shfrytëzohen. Nuk është një eksperiencë individuale, por është një eksperiencë kolektive. Ndoshta për ta lidhur pak edhe me pyetjen e mëparshme tënde në lidhje me gratë dhe me punën e tyre
njëherë në tregun e punës, për sa i përket tregut të punës, e shikojmë veçanërisht në rastin e grave potencialin që ka organizimi sindikal në fakt për të adresuar të gjitha problemet e tjera me të cilat përballen gratë në Shqipëri. Pasi është në vendin e punës kur gratë e përjeton, më thonë, në vendin e punës mund të jetë eksperienca ku ka një të zgjatje të shfrytëzimit në të cilin gruaja, dhe shtypjes në cilin gruaja gjendet në shtëpi, pasi shfrytëzohesh në vendin e punës, e shfrytëzohesh në shtëpi, por është edhe vendi ku gratë së bashku e kuptojnë forcën e tyre kolektive, ndoshta edhe me një veprim aq të thjeshtë sa ndërprerja e punës për 5 minuta. Ku ato kuptojnë se duke ndërprerë punën për 5 minuta, me njëherë blokojnë procesin e prodhimit në zinxhir të tjerë të edhe brenda një fabrike. Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj që pavarësisht gjithë sfidave që ka organizimi sindikal në Shqipëri, pavarësisht faktit se s'kemi pasur akoma histori suksesi, që në një farë mënyrë ta çajin këtë terrin që asnjë gjë e mirë nuk ndodh në Shqipëri, ka shpresë shumë të madhe që gradualisht këto formacionet punëtorëve në përvende të ndryshme të punës do të jenë në gjendje në fakt të lidhen e të flasin me njëri tjetrin edhe të forcohen në këtë proces. Ed Lira, faleminderit për historicitetin dhe detajet të përcjella në përmjet kritikës në lidhje me kontekstin shqiptar. Siç u tregove mjaftueshëm e kujdesshme të përmendje sfidën që kjo pandemi ka sjellë mbi të gjitha në kurizin e grave të cilat e kanë përjetuar disa fish në fakt ngarkesën si në mjedisin e shtëpis dhe punën e papaguar që në fakt merret e mirëqen, por që shërben edhe si një zonë tiranie e ëmbël, përtej faktit që një pjesë e mirë e grave në fakt kanë qenë në dhjetën e parë të përkujdesjes dhe përballimit të pandemisë si në sektorin shëndetësor, ashtu edhe në ndërmarrjet e prodhimit sikundër i përmende. Dhe në fakt të cilat i kemi dhe nënvizuar gjatë kohës që përgatiteshim për studimin i cili u botua në nëntor të vitit 2020 dhe që më pas do kujdesem që ta postoj edhe në koment për referenca. Me të drejtë përmendi që sindikalizmi në Shqipëri është ende në fazat e para të frymarrjes, ku mund flasim tashmë për sindikata të reja e demokratike në disa sektorë për të cilat po hasin vështirësi si pasoj jo vetëm e kapjes së sindikatave të vjetra dhe lidhjet okulte me pushtetin dhe pronarët shfrytëzues, por edhe të strukturave shtetërore të cilat nuk janë të pranishme sipas nevojave dhe problematikave që adresojnë këto sindikata të reja. Pushimi nga puna është dënimi më i zakonshëm për guximin e organizimit në vendin e punës. Sidomos kur në këtë kontekst kemi një kryeministër i cili inkurajon pronarët dhe sektorin privat në heshtimin e punëtorëve për të drejtat e tyre, duke i kërcënuar me zëvendësimin e tyre me forcë punëtore afgane a bangladeshase që nuk bëzajnë dhe demek që janë mësuar të shfrytëzohen. Pra, një shtet që e garanton dhe inkurajon shfrytëzimin në rrugë zyrtare e informale është tepër armiqësor dhe i pasigurt për qytetarët dhe qytetaret e saj dhe për forcën punëtore. Prandaj organizimi dhe rezistenca kundrejt padrejtësive në vendin e punës thrasin në domosdoshmëri për ndërgjegjësimin e të drejtave të garantuara me ligjë kod pune. Por cilat janë vështirësit ekstra që paraqet organizimin në mjedisin e punës teksa me të drejtë ju referove dhe solle në reminiscence krimet e vetëdijshme që janë bërë edhe nga pushtetet e kaluara, përmende qeverinë e Berishës. Si i shërben Ed Lira, le të themi, shantazhit
për organizimin e mjedisin e punës, qeveria e cila bën thirrje haptazi për shkeljen e të drejtave të punëtorve, si kunder kemi tashmë një qeveri e cila për ripërtërin pushtetin e saj me një kryeminister i cili nuk e ka për problem të dalë me zë e figurë dhe të bëj thirrje për pronarët që të shtrëngojnë rripin e padrejtësive në organizim. Së pari më duhet të theksoj që në një farë mënyrë që Rama nuk është tërsisht konsistent në qëndrimet e tij. Nuk ka ndonjë gjë të re aty. Rama që në fillimet e tij, domethënë, ka treguar për çmim për punëtorët dhe shtresat e dobta. E kemi parë këtë me deklaratat e tij të hershme me ftesën që i bëri me ftesën famkeqe që i bëri pronarëve italian, e kemi parë në situata të ndryshme se si sillet me njerëzit që janë më të dobët, se si tallet me ta në mënyrë arrogante, se si i përqaset atyre. Në rastin e deklaratës tjetër famkeqe me punëtorët e Bangladeshit, ai tregoi për mendimin tim racizëm në radhë parë, por edhe ignorancë të plot në fakt për luftën e gjatë punëtorëve në Bangladesh për paga më të larta dhe kundra kushteve ekstreme të sigurisë në punë me cilën ata përballen, dhe sidomos punëtorët gra. Sidomos punëtorët gra të fasonerive. Kështu që në këtë kuptim shumë prej nesh cilët studiojmë shkenca politike e mund ta kapim shpesh blofet e tij, se sa shpesh ai bën blofe të cilat tregojnë paditurinë e tij për çështje të ndryshme. Por këto vështirësi sigurisht janë vështirësi shtesë, sigurisht e bëjnë shumë më të vështirë punën e sindikatave, sepse në një farë mënyre ligji dhe shteti është aty për të mbrojtë, për të siguruar që ato që janë më të dobët në shoqëri kanë mbrojtjen e duhur për ballë marrëdhënieve të pabarabarta. Dhe sigurisht në një marrëdhënie pronar, i cili të ka në dorë për të hequr dhe për të vënë nga puna, për të çuar në për të ngritur në detyrë apo për të ulur në detyrë. Sigurisht në këtë lloj marrëdhënie ka rëndësia e legjislacionit punës, sidomos e zbatimit legjislacionit punës, është me të vërtetë rëndësishme për punëtorët. Por nga ana tjetër ne kuptojmë që kjo nuk ka për të ndodhur në mënyrë automatike, që papritmas do vi një qeveri e cila do doj që të mbrojë të drejtat e punëtorëve. Kjo do jetë në fakt vetëm se rezultat, dhe mendoj që është edhe përgjigja e vetme gjatë për këtë situatë që është krijuar në Shqipëri, sidomos pas fitimit të mandatit të tretë të Ramës, që është organizim shoqëror dhe politik në vendin e punës, në komunitete dhe në organizata me anëtarësi. Dhe më duhet të theksoj këtë, pasi organizatat për ta diferencuar nga thjesht organizimi në përojë qëra. Janë pikërisht organizimet në organizata me anëtarësi, ku njerëzit mblidhen së bashku në kolektivitet dhe ku diskutojnë çështje që kanë potencialin e vërtet në fakt për të ndryshuar gjëra. Dhe aty duhet jetë edhe theksion, pikërisht në këtë lloj drejtimi. Në të njëjtën kohë kërkon një lloj rikonceptualizimi të sindikatave si lëvizje shoqërore. Na duhet një lloj parafytyrimi tjetër të punëtorit, jo vetëm të identitetit të tij në vendin e punës, por edhe si antar i komunitetit, si grua që shfrytëzohet, si pra kjo shumë një identitet më shumë dimensional, në të cilin nuk ka pse njëri të mbizotërojë mbi tjetrin, pasi ato shkrihen së bashku në një mënyrë të tillë që ndoshta është me të vërtetë shumë e vështirë në fakt edhe për t'u kuantifikuar në një farë mënyre. Por rikonceptualizimi i identitetit të punëtorit, duke përfshirë këtu edhe identitetin e tij në komunitet dhe identitetin e tij apo të saj në marrëdhënie gjinore, ka për të qenë shumë i rëndësishëm në këtë lloj procesi. Na duhet gjithashtu në mos asgjë. Këto zgjedhje na kanë mësuar se sa e rëndësishme ka për këto zgjedhje, ose më mirë të themi dështimi i këtyre zgjedhjeve për në një farë mënyrë për të hequr nga
pushteti Ramën për të mos i dhënë një mandat të tretë, na ka treguar se sa e rëndësishme është krijimi një lëvizje me bazë të gjerë. Në një farë mënyrë një lëvizje të lëvizjeve të ndryshme, ku integrohen në mënyrë organike lëvizje të ndryshme me kauza progresiste, çështjes punëtorëve, të shtetit zhvillimor, të mbrojtjes ambientit, të luftës së patriarkalitetit, e madje shumë më gjërë, të zhdukjes dominimit në të gjitha format në shoqëri. Pra, sjellja e të gjitha këtyre së bashku dhe në një farë mënyrë një përqasje ndaj lëvizjeve të ndryshme ku gjithkohon ne mësojmë nga njëri tjetri, se sa përpiqemi të vendosim dominimin e një lëvizje e mbi një tjetrën, ka për të qenë kyçe për të ardhmen e demokracisë në Shqipëri. Sinqerisht, nuk është se kam shumë shpresa nga partitë politike ekzistuese dhe shpresën e vetme e shohim në fakt në drejtim, në këtë drejtim organizimesh ku ne të gjithë duhet të bëjmë përpjekjet tona brenda mundësive që kemi. Jemi qartë që kjo është një rrugë shumë e gjatë dhe kërkon një proces vetë emancipimi në ratë të parë. Na kërkohet neve gjithkohën që të vëmë në pikpyetje ato që dimë, ato që mendojmë, dhe të shikojmë se në marrëdhënien me grupe të ndryshme në shoqëri, të shikojmë se si në fakt ne ndryshojmë botëkuptimin tonë dhe vetë emancipohemi dhe në këtë proces emancipohemi në fakt shoqërinë. Faleminderit Edlira për këto fjalë që në fakt, sidomos në një periudhë pas zgjedhore, tingëllojnë si melhelm për të gjithë bazën e gjerë e cila ka nevojë të organizohet dhe mbi të gjitha ato grupe të cilat i kanë vënë vetes qëllimin edhe vetë sakrificën në fakt që kërkon organizimi punëtor dhe sindikal. Siç me të drejtë përmende disa herë dhe problematikën që hasin gratë në mjedisin e punës, unë do të ftoja në thellim në lidhje me këtë çështje mbi të gjitha kur këtu kemi parasysh faktin që organizimi ashtu sikundër pjesëmarrja në jetën publike, politike e tjera me radh kanë qenë kushtimisht si ta them tagër i burrit. Ka qenë mëse normale që burri të marë pjesë në jetën publike, të jetë më i zëshëm, përpasoj të organizohet dhe në vendin e punës, e të tjera me radhë, ndërsa kur flasim për gratë bëhet disi më e koklavitur, për shkak se kemi edhe shtresëzime të cilat i përmende. Ato nuk janë vetëm punëtore të shfrytzuara, por janë në fakt, janë një farë forca më e pasigurt në vendin e punës, më e lirë dhe më lehtë e shfrytëzueshme pikërisht për shkak se sistemi ekonomik është mëse i gatshëm që të përdor tashmë shtypjen historike posaçërisht mbi gratë. Dhe këtë dita përdor shumë mirë, sidomos kur bëhet fjalë për gratë të cilat tashmë përbëjnë atë pjesë që edhe mbushin radhët e sektorëve të gjinizuar. Janë sot mund flasim që shumica dërmuese e ndërmarrjeve prodhuese janë gra, ashtu sikundër shumica dërmuese e atyre që ndodhen duke bërë punët më të rënda për kujdesëse ose të normalizuara si të tilla, gjithashtu janë gra. Thënë këto, Edlira, si ndikon posaçërisht grave punëtore organizimi sindikal duke qënë mëse të vetë dishme për vështirësit ekstra që ato hasin në mjediset e punës dhe mbi të gjitha në ato sektor që si kunder i përmendëm janë tashmë të gjinizuar dhe përshkojnë drejt normalizimit të kësaj gjuhe dhe të kësaj praktike? Në fakt, gjinizimi i sektorve nuk është një fenomen shqiptar. Ne e dim që kjo ndodhë në të gjithë botën, gratë janë të mbi përfaqësuara, dominojnë sektorë si që janë arsimi, pasi lidhet me rolin e tyre edukues, kopshte, qerdhe, dominojnë infermierë, veçanërisht grupin e infermierve në sektorin e shëndetësisë, dhe sigurisht edhe në sektor si fasonerit, për shembull, pasi veçanërisht për shkak se Shqipëria është specializuar në
halkat më të ulta të zinxhirit global të prodhimit, ku nuk kërkohet shumë aftësi, nuk kërkohet shumë trajnim, veçanërisht për këtë arsye, gratë dominojnë këto lloj sektorësh. Pra në një farë mënyrë grave ju jepen ato lloj sektorësh, të cilat mendohet që ato kanë janë gjenetikisht të lindura për ta bërë, ose që nuk kërkojnë shumë punë sipas mentalitetit mbizotërues. Kjo thjesht për të thënë që nuk është një fenomen thellësisht shqiptar, dhe sigurisht që kjo krijon presionet e veta për organizimin sindikal, pasi jemi duke folur për sektorë të cilët edhe nëse ta zënë do futesh në negocime për kontraktim kolektiv për të rritur pagat, do ta fillosh në një nivel shumë i ulët se gjithë sektori në fakt paguhet në nivele shumë të ulta. Sigurisht është më e vështirë për gratë për të gjitha arsyet që përmendë deri, për faktin se si organizimi është parë gjithmonë si çështje burrash, por edhe për fakte të tjera të mënyrës se si organizatat sindikale tradicionale në fakt funksionojnë. Dhe këtu i kthehemi prapë tezës së më përparshme se sa e rëndësishme është rikonceptualizimi i organizatave sindikale. Jo në rastin e Shqipërisë, po më lërë të them për, pasi nuk ka pasur në fakt sindikata në cilat gratë janë dominuese që ta vërejnë këtë, po më lërë të them nga eksperienca në vëndet të tjera, për shumbull, bëhen mbledhjet e sindikatave, bëhen orët e vonat natës, në orën në cilat gratë kanë të pamundur në fakt, pa përshkak të obligimeve familjare që të marrin pjesë. Bëhen takimet, ajde takohemi në për kafenera. Pime dhe nga një gotë në ambjente tërsisht burërore, në një fjalë, që ja pa mundësojnë gruas pjesëmarrjen në organizata sindikale. Dhe njërë nuk flasim për një fenomen thellësisht shqiptar, është fenomen akoma më i përgjithshëm, që e hasim në vëndë ndryshme, edhe pse ka përpjekje me të vërtet të qëllimshme për ta tejkaluar. Ka përpjekje duke u përpjekur që të përfshirje se çështje të grave në agendat sindik, në agendat e negocimit kolektiv, të realizimit të kuotave për gratë në pozicione drejtuese e kështu me radhë. Po këto ngelen gjithsesi masa shumë sipërfaqësore për sfidat e shumta me të cilat përballen gratë. Nuk është se ka ndonjë formulë fikse për këtë, por eksperienca na thotë që aty ku ka pasur bashkëpunime të ngushta midis organizatave feministe dhe sindikatave, kemi pasur gjithmonë rezultate shumë më të mira, pasi është pikërisht kjo lloj ndërthurjeje dhe dialogu midis organizatave që sjell këtë emancipim kaq të nevojshëm të dyja organizatave në fakt, ku organizatat feministe kanë marrë leksionet e tyre në lidhje me organizimet e punëtorëve dhe organizatat e punëtorëve kanë marrë leksionet e tyre për projektin emancipues të organizatave feministe. Kështu që në një farë mënyrë nuk është se ka ndonjë rrugë të shkurtër se si mund t'ja dalësh kësaj. E vetmja mënyrë është, ndoshta për të theksuar atë që thash të pak më përpara, mbajtja hapur e të gjitha rrugëve për të dialoguar dhe për të bashkëpunuar së bashku. Për fat keq ne kemi vënë re shpesh në historinë e lëvizjes punëtore dhe të lëvizjeve progresiste, që ndonjëherë lufta është shumë më e fortë midis lëvizjeve progresiste se sa në fakt me ata që duhet të jenë në një farë mënyrë kundërshtarët tanë në procesin emancipues. Dhe ajo çka i mungon, siç thoshte edhe një studiues shumë i njohur i lëvizjeve punëtore, Peter Waterman, ajo që i mungon lëvizjeve progresiste është një lloj dialogu social midis vetë tyre. Një dialog për të mësuar dhe për të emancipuar dhe për të lëvizur së bashku gradualisht, por duke kuptuar, duke qënë tërsisht të vetëdijshëm, që asnjëri prej nesh nuk e ka monopolin dhe të vërtetës se çfarë duhet të ndodhë. Dhe falë Zotit që nuk e kemi këtë lloj monopoli. Ky është një proces i përbashkët, duke qënë së bashku ne do të mësojmë, do mësojmë se cila do jetë rruga përpara, duke dëgjuar nga njëri tjetri dhe duke mësuar nga njëri tjetri. Kështu që sfidat janë atje, nuk janë vetëm për Shqipërinë. Shqipëria sigurisht ka specifikat e veta për shkak të historisë së saj, por nuk duhet bëhen shumë kështu deterministe që për shkak të këtyre sfidave është e përcaktuar rruga se çfarë drejtimi duhet marrë. Nuk jam shumë partizane e path dependency me një fjalë. Vazhdoj të mendoj që punëtorët dhe punëtoret shqiptar janë vetëm, jo vetëm aktor, por edhe autorë të dramës së tyre. Dhe dita po vjen që ato gradualisht po marrin fatet e jetës së tyre në dorë. Ndoshta kandidimi i Elton Debreshit në Bulqiz ishte
momenti më historik i lëvizjes punëtore, kur ne pamë për herë të parë artikulimin e çështjeve punëtore gjatë një fushate zgjedhore. Pra, ai e bëri thyrjen e madhe, rezultati në një farë mënyre, pavarësisht se ne të gjithë dëshiruam që të ishte i ndryshëm, por rezultati në një farë mënyre, fitoria e madhe është arritur, dhe është arritur me faktin që punëtorët nuk e më në fund kanë arritur të kuptojnë që nuk kanë pse të presin nga një parti politike që të marri çështjet e tyre, pasi ato vetë e kanë kapacitetin, e kanë kurajën dhe guximin për të ngritur dhe për të artikuluar çështjet e tyre. Rruga është e gjatë dhe do të vazhdoj, po mendoj se gjitha këto që po ndodhin për ditë, historitë e rezistencës këtu e atje, edhe pse ndonjëherë shumë dramatike, për shkak të mënyra se si sillet shteti apo pronarët. Kandidimet e kandidimi Elton Debresh, të shpresojmë ndoshta edhe të punëtorëve të tjerë, të gjitha këto në fakt po shtrojnë rrugën e lëvizjes punëtore në Shqipëri dhe historinë e lëvizjes punëtore në Shqipëri dhe të po ndihmojnë në projektin më të madh që është projekti i emancipimit shoqëror në vend. Sikurse e përmende që tashmë mund të flasim dhe mund ta konsiderojmë mjedisin ton të punës në fakt në hapat e frymëmarrjes organizimit sindikal, çka është shumë e mirë, është e nevojshme pra që hap pas hapi të shkojmë paralelisht me vetë kritikën edhe me vetë dijësimin dhe të qëndruarit aty dhe mendje hapur në lidhje me sfidat që paraqet bota e punës dhe radhët e organizimit punëtorë si të tillë. Pra, një punëtore duhet ta theksojmë që për shkak edhe të kontekstit nga i cili vim nga një kontekst në Shqipëri që në fakt nuk kemi pasur një lëvizje të konsoliduar feministe, përpasoj kanë munguar hapësirat e sigurta ku mund të ndahen eksperiencat e përbashkëta, ku mund të kalohet për te konstatimit të problemit dhe tashmë të diskutohi për soliditetin e organizimit dhe e artikulimit të sfidave të shtuara që një grua has në vendin e punës, pikërisht se është grua. Prandaj është më së nevojshme që për te të qenit të vetëdijshme dhe kontekstuale në atë organizim që ne po bëjmë të jemi edhe mendje hapur për të konsideruar, domethënë rryma të ndryshme dhe gjithmonë për të qenë një hap me organizimet që na vijnë dhe organizimet e suksesit që na vijnë nga përtej vendit ton. Është gjithmonë e rëndësishme që pikën në horizont ta kemi të qartë dhe të dimë që kur një punëtore grua po shfrytëzohet dhe po shtypet ekstra, kjo nuk i bën mirë organizimit sindikal dhe organizimit në botën e punës, prandaj dhe gjithë duhet jemi të vëmendshëm ndaj kësaj. E fundit, por jo nga rëndësia, me që kam përshtypjen që po krijojmë një farë rrjedhshmërie në diskutimin ton, e nisëm me sfidat që ka sjell pandemia, organizimi në punë, organizimi sindikali nevojshëm, cila është gjendja në Shqipëri, dhe po ashtu gjinizimin dhe sfidat që paraqet bota e punës në Shqipëri dhe jo vetëm, do doja që ta përmbyllim drejt ndoshta një vizioni, sipas te Edlira, për botën e punës pas pandemisë, cila është shpresa për te kësaj dhe sfidat me të cilat na lë në fakt një moment shumë i rëndësishëm shoqëror dhe historik, siç besoj do të jetë edhe pandemia që do ta shënjojë fort. Ashtu si që kanë thënë dhe të tjerë, Liri, sigurisht kriza është edhe një mundësi, është një qarje. Pavarësisht se sistemi duke sikur është solid edhe i pa dëpërtushëm, ka qarjet e veta. Dhe çdo lloj historie rezistence në fakt kontribon tek zgjerimi i këtyre qarjeve apo tek qarjet e tjera. Unë nuk do të guxoja që të flisja se cilat çfarë duhet ndodhe në kuptim se cili do jetë vizioni, por në një farë mënyre
ne marrim vizionin nga ato që janë sfidat reale dhe shqetësimet kryesore të njerëzve tani. Dhe shqetësimet kryesore të njerëzve tani janë sigurisht sistemi shëndetësor. Sigurisht i cili është tërsisht është problematik në aq shumë rrafshe sa do të kërkojmë me të vërtetë një jo transformim, po gati rikrijim të sistemit shëndetësor. Është shumë e vështirë që të thuar se çfarë duhet të ndodhë saktësisht. Në biseda private ne kemi bërë e kemi sjell shpesh argumentin që përtej mungesës së modeleve menaxhuese të burimeve njerëzore, të cilat janë specifike për shërbimet publike. Kanë tjetër logjikë menaxhimi burimeve njerëzore në shërbim publik, pasi jemi duke folur për tjetër lloj etosi që kanë shërbimet publike, si arsimi apo shëndetësia. Për te i kësaj, ka probleme themelore me çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh me një pjesë nuk e dim se sa e madhe është, po me një pjesë të stafit mjekësor i cili ka probleme të mëdhaja etike. Dhe për këtë është shumë vështirë të thuar se çfarë mund të ndodhë. Se ne kemi parë her pas here këto fushatat denonconi, bëni, gjithë kur këto kanë përcjell ndryshime dhe kemi parë që ndryshime nuk kanë ndodhur nga këto. Pa dyshim kërkohet tjetër lloj ndërhyrjeje. Dhe një gjë është e sigurt, që këto lloj ndërhyrje nuk funksionojnë asnjëherë me urdhër nga lart, nga një ministër i ri që vjen dhe thotë nxjerr rregullore dhe papritme asgjëra do ndryshojnë. Këto do të ndodhin vetëm përmes demokratizimit të këtyre shërbimeve publike, demokratizimit të sistemit shëndetësor. Kjo do të thotë vërtet vënja në dialog midis stafit mjekësor, gjithë personelit mjekësor dhe komuniteteve dhe për të dëgjuar shqetësimet e njëra tjetrit, secilit grupin dhe për të punuar së bashku për të transformuar sistemin shëndetësor. Shqetësimi tjetër kryesor është padyshim sistemi mbrojtjes sociale. Kriza e pandemisë tregoi se sa e dobët është, jo se nuk e dinim, raporte me radhë të organizatës botërore të punës dhe bankës botërore kanë theksuar që sistemi mbrojtjes sociale e ekonomike në Shqipëri është mërsisht i dobët. Por veçanërisht në momente krize, kuptohet se sa etike është ajo lloj mbështetjeje që njerëzit mund të kenë në rast se çdo gjë shkon gabim. Tjetër e rëndësishme është padyshim transformimi i ekonomisë. Kemi një ekonomi e cila orientohet dhe vendimet ekonomike orientohen drejt plotësimit kërkesave të pasurve. Vetëm para disa ditësh reporteri gazeta Reporter publikoi fakte se si fonde qeveritare janë fakt duke u përdorur për të krijuar pista për jetë private në jug të Shqipërisë. Një ekonomi e cila është vënë kaq shumë në dispozicion të pasurve ka nevojë patjetër për një ndryshim kursi për të riorientuar drejt plotësimit të nevojave bazë të gjithë shoqërisë, e veçanërisht më të dobëve. Dhe në këtë proces për të demokratizuar në vendimmarrje, çfarë duhet ndërtuar, si duhet ndërtuar, çfarë duhet ndodhi me transportin publik dhe duke u përgjigjur edhe një herë fakte se cilat janë sfidat aktuale të shoqërive tona, çfarë do të ndodhi me çështjen ambientale, gjë e cila mbetet kyçe. Kemi tashmë prej ndoshta 15 vitesh që kemi qeveri të ndryshme që vinë në pushtet të premtojnë ndërtimin e hekurutave, rindërtimin e hekurutave, premtojnë zgjerim të transportit publik dhe shikojmë krejt të kundërtën. Shikojmë akoma më shumë toka dhe zona publike të cilat zgjerohen për t'i vënë më shumë vend rrugëve dhe makinave, gjë që është me të vërtet shkon përkundër gjithçkaje, gjithë debateve që po ndodhin në botë. Më thon ndoshta zhgënjimi më i madh ose acerimi më i madh ndodh pikërisht nga fakti që në Shqipëri duket sikur gjithçka është më me vonesë. Ndërkohë që në të gjithë botën, për shembull, partneritetet publike private janë demaskuar për në fakt vjedhjen që bëhet me fondet publike dhe si për faktin që kanë dështuar thërsisht në realizimin e premtimeve për të cilat janë vënë në jetë. Këtu sillen sikur është ndonjë lloj risie që nuk e ka parë njeri dhe sikur është mënyra e vetme në fakt për të organizuar ekonominë, është për të ardhur keq. Pam të njëjtën gjë me tezën e Partisë Demokratike
për këtë zgjedhje ku u vu përpara strategjia për të ulur taksat. Ndërkohë që e gjithë bota po shkon, gjithë debati në botë po shkon drejt drejtimit të rritjes së taksave, sidomos së taksave për kompanitë shumë komshe. Në Shqipëri diskutohet që t'ulen taksa. Do më thonë, kjo lloj, ndërkohë që gjithë bota po përpiqet gjej çfarë mënyra si do çfarë politikash duhet ndjekim për çështjet ambientale, këtu vazhdohet dhe i vazhdohet sikur asnjë gjë nuk po ndodh. Këtu nuk po flas për dy tënde për tecur me biçikletë apo për disa pemë që mbillen, po flasim me të vërtetë për politika strukturore, të cilat sigurojnë transformimin e ekonomisë duke patur parasysh gjithë çështjet ambientale. Dhe nuk është se nuk ka mundësira, këto mundësira janë, por qartë si modeli jon ekonomik, modeli që pushtetarët tanë kanë zgjedhur ta imponojnë mbi vendin tonë, është i tillë i cili vazhdon të jetë i orientuar drejt nevojave të më të pasurve në shoqëri. Që në një farë mënyre, do doja vetëm të thosha që nuk ka pse neve të mendojmë për një vizion i cili gjendë diku atje te. Vizioni informohet nga cilat janë sfidat kryesore të shoqërisë shqiptare sot. Dhe e fundit fare, demokratizimi i vendit punës dhe forcimi të drejtave sindikale. Ndoshta edhe për të lidhur me temën kryesore, me titullin e kësaj bisede, organizimi sindikal jo vetëm që është i panegocueshëm, po së pari është një drejt kushtetuese. Është një drejt e njohur nga organizatat ndërkombëtare në të cilat Shqipëria aderon, të cilën Shqipëria është detyruar që të zbatojnë në farë. Por është edhe kusht themelor për shoqëri demokratike dhe për të demokratizuar ekonominë tonë. Kështu që kjo do jetë ndoshta edhe pista tjetër në një farë mënyre ku ne na duhet të gjithë të punojmë më shumë në kudo që jemi, dhe çfarë lloj angazhimi që jemi duke bërë. Edlira që një bisedë vërtet e vyer edhe e vlefshme, sidomos kur kemi parasysh edhe simbolikën, muajin maj që a kemi dedikuar punëtorisë. Për ta përmbyllur, do thoja që si punëtor dhe punëtore kemi më shumë të përbashkëta se sa dasime me njëri tjetrin dhe njëra tjetrën në mjedisin e punës, duke qënë se emëruesi i përbashkët është fuqizimi i kastës së pakët, por mjaftueshëm të fuqishme dhe pasurimi i mëtejshëm e tyre. Duke pasur këto parasysh, duhet që të rendim më shumë drejt përpjekjes për të gjetur të përbashkët atë që na fuqizojnë dhe për të dobësuar tashmë të paktët e pasurueshëm dhe të pasuruar. Kaq besoj që ishte prej meje ajo që ka mund të sillnim në lidhje me sindikalizimin si një e drejtë vërtet e panegocueshme dhe e domosdoshme, sidomos në kushtet prej nga të cilat vim. Nuk e di nëse do të kishte ndonjë merak të mbetur, ndonjë thirrje të fundit për të bërë, dhe nuk e di nëse kemi komente nga ndjekësit dhe ndjekësit tona në Facebook. Po ndoshta lexoni komentet nëse ka komente. Shikoj nga Gresa që thotë nuk ka. Doja vetëm të theksoja diçka që ndoshta e kalova shkarezi dhe nuk e përmenda shumë faktin e punës së papaguar të grave. Sigurisht ka shumë studime që po ndodhin në botë dhe në një farë mënyrë më në fund kemi një ka marrë një lloj dimensioni tjetër në debate, madje edhe në lëvizjen sindikaliste. Edhe ka ardhur së bashku me të gjithë konceptin e punës të përkujdesjes, e cila doli sidomos qarta se ishte ndoshta një ndër komponentët kryesorë të përballimit të pandemisë në një farë mënyrë nga familje të ndryshme. Ajo që mund të them është vetëm që ne na duhet në një farë mënyrë të bëjmë detyrat tona të shtëpisë. Ne e dimë cilat janë problemet, por në të njëjtën kohë na duhet që të thellohemi në këtë lloj probleme për të parë se çfarë specifika është puna e papaguar në Shqipëri, cili është kontributi i saj në riprodhimin e forcës së punës. Ne e dimë që një nga arsyet kryesore pse nuk ka pasur asnjëherë një lloj interesi për punën e papaguar është sepse nuk është direkt e integruar në ekonominë kapitaliste. Ajo është në sferën private, është e padukshme, sigurisht që i shërben
ekonomisë kapitaliste përmes riprodhimit të forcës së punës, por nuk është drejt për drejtë e interesuar. Na duhet ne ta sjellim këtë në vëmendje se si kjo punë riprodhuese në fakt është pjesë e shfrytëzimit të sistemit dhe çfarë ndodh në rastin specifik të Shqipërisë. Kështu që shpresa ime është që me punën vërtet fantastike që jeni duke bërë, ndoshta së shpejti ju ta merrni përsipër këtë lloj studimi për të sjellur me vërtet me të dhëna të sakta dhe me llogaritje të sakta kontributin e jashtëzakonshëm të punës së papaguar të bërë kryesisht nga gratë në ekonominë shqiptare. Dhe ky lloj kuantifikimi nuk është thjesht për t'ia përplasur që shikoj se sa punë bëjnë ne gratë. Pasi zgjidhja e kësaj nuk është thjesht çështje monetare. Zgjidhja e kësaj është një ndryshim në mënyrën se si ndahet puna në shtëpi midis gjinive. Dhe kjo pastaj është sfida e vërtet. Çfarë do të ndodhi me brenda familjeve, se si ne të gjithë do të edukojmë fëmijët tanë, të afërmit tanë për rëndësinë e pjesëmarrjes në punën e shtëpisë, në punët për kujdese, në mënyrë që të gjithë të kontribuojnë në mënyrë të barabarta në këtë punë, cilat janë jetike për çdo familje. Përderisa nuk ka komente të tjera, unë thjesht doja t'ju falenderoja shumë faleminderit që më ftuat për këtë bisedë. Shpresoj që ndoshta kur të bëhet një studim për punën e papaguar të grave, të kemi biseda të tjera dhe shpresoj që kushdo që na dëgjon të përpiqet kudo që është në vendin e punës të bëj përpjekjet sado pak përpjekje për të folur me njëri tjetrin për rëndësinë e organizimit. Ne kemi parë që edhe shefat e plot fuqishëm në momentin që dy apo tre veta bëhen së bashku për të rezistuar e kanë pak sa më të vështirë se sa kur jemi vetëm individualisht me ta. Kështu që shpresoj që të gjithë të inspirohemi që në vendin e punës të apo në komunitetet ku jemi të bëjmë organizimet tona. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit edhe një herë Edlira për gjithë bisedën dhe mbi të gjitha për theksimin mos e të nevojshëm, për sfidën që paraqet në fakt në debatin e sotëm, feminist dhe progresist duhet theksuar, paraqitja dhe kuantifikimi dhe më në fund i të dhënave dhe prej kësaj organizimin që mund të vi dhe këtu duhet që të kemi një konsensus të gjerë midis teorive feministe dhe organizimit punëtor në lidhje me punën e papaguar të grave. Dhe me që kemi qënë edhe në diskutim për te kësaj bisedet të sotme, nuk do t'jemi të vetmet për të ndërmarë si hap, sepse tashmëna ke vënë në DNI që sindikatat e fuqishme të grave në përbot, tashmë janë duke bërë sondaje dhe studimet të mirëfillta hulumtuese në lidhje me punën e papaguar dhe ndarjen shproporcionale të punëve të shtëpisë mbi kurrizin e grave. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë takim prej platformës Shota. Ju bëj edhe një herë me dije që ky event virtual ishte në kuadër të simbolikës majit, muajit të dedikuar punëtorisë. Gjithashtu Shota do të shërbej ende si platformë për të adresuar problemet e punëtorisë edhe në ditët në vazhdim dhe dua të theksoj që vëllimi i ardhshëm do të jetë posaçërisht i kushtuar çështjeve të punës dhe sfidave, por gjithashtu edhe shpresës e cila mund të vi prej organizimit të përbashkët dhe bashkëndarjes së problematikave, vështirësive, por edhe kënaqësisë së organizimit. Faleminderit të gjithave dhe të gjithëve ju që na ndoqët edhe nga Facebook dhe jeni gjithmonë të pranishëm me komente dhe sugjerime edhe për te lidhjeve virtuale. Faleminderit, miru takofshim në organizimet e ardhshme.